Zoran Janković, kryebashkiaku i kryeqytetit Ljubljan, një politikan i qendrës së majt, kori një fitore të papritur në zgjedhjet parlamentare në Sloveni, në një kohë që vendi përballet me një seri sfidash ekonomike dhe politike. Socialdemokratët qeveritar ishin humbësit e radhës në Europë nga kriza e eurozonës, megjithatë ai mori vetëm 29 dubël. Megjithatë Janković mori vetëm 29% të votave, çka do të thonë se do të ketë nevojë për disa partner koalicioni. Slovenia ndodhet në recesion dhe përballet me një rënje të vlerësimit nga agjencitë e kreditimit. Dështimi i kryeministrit Borut Pahor ishte i pritshëm, por jo fitoria e partisë Slovenia Pozitive e Janković. Prej javësh sondazhet kishin parashikuar si fitues ish kryeministrin e qendrës së djathtë Janez Janša. Janković ka përjashtuar ftesën e Janez Janša dhe partisë së tij demokratike për të bërë pjesë e koalicionit, ndërsa partia e Pahor është shprehur e hapur për dialog. Prioriteti i qeverisë së re do të jetë gjetja e mbështetjes për shkurtimet të tjera të shpenzimeve publike.